Mirë, shikues të nderuar, jemi rikthyer tashmë në pjesën e dytë ku ndalemi sërish tek Lindja e Mesme. Do të flasim edhe për deklaratën ku Putin ka deklaruar se ka marrë një mesazh nga udhëheqësi suprem i Iranit, Mojtaba Khamenei, në një moment kur ai vetë nuk është parë publikisht, pra në të gjithë këtë konflikt midis SHBA-s, Izraelit dhe Iranit dhe sigurisht që sinjalet vijnë në kulmin e këtyre tensioneve tashmë në Lindjen e Mesme. Kam të ftuar në këtë pjesë të dytë gazetarin Sokol Brahi. Sokol, të përshëndes, kënaqësi. Përshëndetje, gjithashtu edhe për mua kënaqësi. Atëherë Sokol, sa i përket edhe deklaratës e cila ka bërë Putin, pra duke marrë parasysh të gjithë komunikimin e fundit mes Kremlinit, por sigurisht dhe Teheranit, si duhet lexuar në terma strategjik sigurisht raporti aktual mes Rusisë, Iranit dhe Shteteve të Bashkuara dhe nga ana tjetër, a kemi të bëjmë me një koordinim të qëndrueshëm apo me ndërveprime të rastësishme diplomatike në këtë situatë tashmë që ndodhet në Lindjen e Mesme? Dhe me pa, domethënë, nga vetë fusha, nga vetë vendi që zgjati më shumë se 40 ditë një luftë, këtë duken si retorikë diplomatike, sepse Rusia dihet që ka qenë shumë pranë Iranit, domethënë, për dekada me radhë, dhe jo vetëm thjesht vitet e fundit, por nuk duhet harruar edhe që Rusia në fund të fundit është në një kolaps për veten e vet, e cila ka mbi 4 vjet e saj që është në Ukrainë dhe nuk e mbaron dot luftën, kurse në Iran me sa duket nuk është se ka një forcë e cila mund të bëjë diçka pra për të ndaluar këtë luftë, por gjithsesi janë të rëndësishme normalisht edhe për prononcimet e tyre, sepse siç dihet, domethënë në çdo lloj fatkeqësie, pra në çdo lloj lufte, çdo kush mundohet që të përfitojë sa më shumë për vete dhe kjo normalisht nëse e shohim nga Moska, kjo tregon që mundohet të kapë në dorë një joker tjetër plus për ta përdorur qoftë edhe në luftën e saj në Ukrainë, po ashtu edhe në rajon, sepse siç dihet që Irani, më falni, Rusia i ka humbur të gjithë zonat e influencës siç janë në Siri, në Irak dhe më gjerë. Pra për këtë arsye nuk besoj që është një gjë shumë shumë jetike kjo që ka bërë për fatin e luftës, pra për një tavolinë paqe apo jo, por ka edhe të dhëna të tjera, biseda që lideri, pra i biri i Ayatollah Khamenei, Mujtaba Khamenei, ndodhet në Moskë, pra për shërim, kështu thuhet, por ende, domethënë siç e thatë edhe në fillim, që ne nuk e kemi parë një herë as në foto, as në fotografi, pasi është zgjedhur lider suprem dhe me të vërtetë sa janë këto realisht të bëra këto bisedime mes tyre, kjo lë shumë për të dëshiruar, por gjithsesi kur flitet për ashtu dhe një forcë, domethënë si Rusia, besoj që nuk e ka një negativitet, por të paktën në këtë anë mund ta përdori edhe Rusia për të dalë nga vetë gjendja e vet që është në luftë prej më shumë se 4 viteve. Ndërkaq, Sokol, në kushtet kur disa figura të larta iraniane pra nuk janë shfaqur publikisht për një periudhë të zgjatur, sa i qëndrueshëm mbetet vetë sistemi i brendshëm i vendimmarrjes në Iran dhe mendon se ekziston edhe rreziku ndoshta i një boshllëku institucional brenda vetë Iranit? Tashmë në gjendje të tilla, në gjendje lufte, por edhe në gjendje paqe, në fakt ka probleme për vendimmarrjen se si merren vendimet apo se si ka boshllëkun e vendimmarrësve apo si hahen njëri me tjetrin dhe si janë rivaliteti mes njëri tjetrit, kjo është normale dhe një gjendje të luftës të tillë kjo mund ta quajmë normale, edhe mund të ketë, por nuk jemi të sigurt që me të vërtetë ka. Nëse e shohim prononcimet e Trumpit, po ka një boshllëk, domethënë për vendimmarrje, por nëse e shohim nga ana e Iranit e cila me të vërtetë, domethënë për mbiqëndresën e vet, për mbijetesën e vet ka arritur deri në këtë gjendje, pra ok, është bombarduar, apo thua është shkatërruar shumë, por gjithsesi e ka forcën e rezistencës. Kjo tregon që këta janë më shumë propagandë e Amerikës se sa e Iranit, por gjithsesi nuk duhet mënjanuar, domethënë edhe rivaliteti mes gardës revolucionare islamike të Iranit, po ashtu edhe krahut politik, diplomatik, siç është Arakçia, siç është Pezeshkiani. Në të gjitha janë të mundshme atje, domethënë mbi të gjitha edhe të gjitha janë të mundshme, por gjithsesi nuk duket sepse ato e kanë ditur që do vinë një luftë, domethënë e tillë dhe për atë edhe vetë sistemin e vendimmarrjes, por edhe sistemin e luftës, edhe të luftimit, edhe të bombardimeve, por edhe të mbrojtjes e kanë ndarë në një sistem mozaik i cili me të vërtetë është shumë i panjohur mirë për publikun, por ashtu edhe për universitetet, për akademikët, por generalet e ushtrisë ata e kuptojnë më mirë, por për civilet, domethënë është një sistem krejt tjetër i cili neve. Mund të na duket totalisht se ka një përçarje në vendimmarrje apo ka edhe rivalitet të madh i cili domethënë thuhet domethënë për Iranin që pjesa revolucionare me patjetër nuk don paqe kurse pjesa civile pra politika civile Arakçia dhe Pezeshkiani kërkojnë paqe. Këtu lënë shumë për të dëshiruar, por këtu mund t'i shtojmë edhe vetë institucionalizimin e shtetit të Iranit, i cili bëhet fjalë për mijëra viteve dhe jo për dekadash. Këtu na le të dyshojmë pra edhe në ato që thotë Trump na le të dyshojmë, por normalisht që nuk mund të themi që jemi të sigurt në ato çfarë prononcimesh bëhet nga Irani. Pra kemi një kohë që është i cila është e vrantë, domethënë presim a ka shi apo s'ka shi, kjo është tjetër, por deri më tani në vetë epiqendrën e vet, pra dhe në vetë prononcimet e vet dhe në veprimet në fushë, qoftë në fushën e diplomacisë por në të luftës, deri më tash duket që Irani nuk ka pas një boshllëk apo një keq, domethënë një rivalitet sa që njëna anë me qenë ashtu dhe tjetra, se në fund të fundit është një shtet i cili është sulmuar dhe nuk i ka hapur ky lufta në fillim, pa atij është hapur lufta dhe nga ky aspekt me pa nga ana gjeostrategjike edhe mund të ketë domethënë ashtu, por duhet kuptuar që Irani është një vend që di të lozi shumë mirë shah, por se sa e ka forcën për mbi qendresë, kjo normalisht që do ta shohim në ditët, në muajt dhe në vitet në vazhdim. A është duke përdorur Rusia Sokol të gjithë situata tashmë për të rritur peshën e saj globale dhe nga ana tjetër, sa i fortë është realisht dhe koordinimi tashmë që ka Rusia me Teheranin në këtë momente? Koordinimi me Moskë Teheran le për të dëshiruar e para, kurse edhe pyetja e parë që me të vërtetë apo e shton influencën e saj në vend, në shumë vende të botës Rusia, kjo sipas meje apo mendimi im është që kjo është totalisht e kundërta sepse Rusia në çdo vend domethënë i ka humbur, ku edhe vendet kryesore që ka pas ish Republika dhe Bashkimi Sovjetik kanë hyrë tashmë totalisht në ndikimin amerikan, pra që nga Kazakistani, Turkmenistani, të gjitha ato shtete që është i ka qenë e pamundur që ata të kalojnë në krahun e Amerikës, po tashmë janë marrë të gjitha. Po ashtu nëse e shohim edhe Amerikën Jugore që nga Maduro apo edhe Kuba e sotshme që të gjithë flasim që nuk kanë drita, nuk kanë ujë, nuk kanë benzin, nuk kanë gaz, domethënë. Në Kuba këto kanë qenë në influencën totalisht të Moskës dhe të Moskës dhe të Pekinit, në fakt jo vetëm thjesht të Moskës dhe tashmë ata kanë kaluar në duart e tjera. Kështu që në lojën e diplomacisë normalisht që çdo gjë bëhet e mundur ose mund të jetë e mundur, por duke parë realitetin dhe vetë shkakun që Rusia është në një luftë që prej 4 vite e gjysmë më bëhen gati, kjo lë shumë të për të dëshiruar e cila po përfiton nga rasti Rusia, Moska dhe vetë zoti Putin që të jetë influencues sepse dihet vetë edhe investimet miliarda, miliarda dollar apo euro të Rusisë dhe sidomos të Putinit në të dy dekadat e fundit që ka bërë në rajon, pra jo vetëm në Iran, por edhe në Siri, në vendet e tjera ku të gjitha ato kanë kaluar në kuptimin e mirë të fjalës, në pronësi dhe në influencën e Amerikës dhe me sa thuhet në Iran, Moska ka fituar disa para, pra miliona apo miliarda euro për shkak të mbylljes së ngushtësisë së Hormuzit, por në fakt më duket se edhe këtë ne e zmallojmë sepse në fund të fundit çdo lloj lufte përsëri nuk i mbyllen të gjitha kanalet për të bllokuar gjithë botën dhe kjo është vetë një sistem i cili drejtohet nga Amerika, e cila kur e mbyll njëra anë, domethënë kalon anë tjetër, por edhe ato dollar dhe euro që fiton Rusia, që ka fituar Rusia të paktën 50 e sa ditët e fundit, gati 2 muajt e fundit për shkak të luftës ndërhyrjes së Amerikës dhe Izraelit në Iran. Kjo nuk besoj që Rusisë i ka dhënë një dorë për të qenë dominuese qoftë edhe në rajon apo për të dhënë një sukses më të fortë në Ukrainë. Sherë, Sokol, nga ana tjetër, si po interpretohet të gjitha kjo pra nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra situata aktuale në raport me Iranin dhe Rusinë, pra jemi në një fazë ku tashmë Washingtoni po reagon ndaj të gjitha këtyre zhvillimeve, apo nga ana tjetër po drejtohen të gjitha këto në mënyrë aktive? Tashmë janë të dyja, me të një në radhë të parë duhet parë vetë administrata e Trumpit, duhet parë edhe vetë politikat e mbrendshme të Amerikës, të cilët propaganda është shumë e rëndësishme sepse të gjitha ai armatim, të gjitha ata ushtarë, të gjitha ato anije, municione, aviona, helikopterë që kanë ndarë në zonë, ne kemi pas folur edhe më përpara së bashku që këto nuk janë thjesht vetëm për Iranin, sepse Irani është shumë i vogël për të gjitha këto municione, por janë për të marrë edhe më shumë nën kontroll qoftë Kinën, por qoftë edhe. Rusinë, ku të paktën deri më tani po, por me pa nga ana e sistemit amerikan në fakt duhet kuptuar pak edhe më ndryshe, sepse atje ka edhe problemet e mbrendshme të veta, po ashtu siç dihet kur erdhi Trumpi ndryshoi edhe Ministrinë e Mbrojtjes, pra që në të gjithë botën, në të gjitha shtetet e botës quhet Ministria e Mbrojtjes, kurse ai e bëri Ministri të Luftës, pra do të hidhet dhe do të gjuhet në sulm pra Amerika dhe kjo u priste nga Trumpi, edhe pse ai mori votën nga votuesi amerikan për paqe, do të jetë njeriu i paqes, bëri 70 paqe e të tjera të tjera, gjithsesi ndrimi i emrit të ministrisë, pra do ne na ka kthyer mbrapa në luftën e dytë botërore, ku ashtu emëroshin disa shtete ministritë e mbrojtjes, pra ministritë e luftës dhe për këtë as, në këtë aspekt Amerika do të luajë edhe me propagandën normalisht duke parë edhe forcën e medias, të medias sociale dhe të gjitha që janë po të thuash më shumë se 70% i përkasin Amerikës dhe biznesmenëve të Amerikës, propaganda e tyre mundohet që të e konsolidojë edhe vetë popullin amerikan, por nëse i shohim të gjitha sondazhet që bëhen, domethënë në Amerikë, me të vërtetë që tashmë nuk ka shumë përkrahje Trumpi, por gjithsesi duhet të kuptuar që Trumpi është një biznesmen shumë i zoti i cili edhe të keqin di ta kthej për të mirë, por në raport mes Rusisë dhe Amerikës jo, sepse Amerikës mendoj unë që i konvenojnë që Rusia të harxhojë sa më shumë energjinë e saj që paktën me dekada më radhë mos ta rikuperojë veten që të jetë rivali i Amerikës. E qartë. Ndërkaq Sokol, në çfarë mase paqartësia e gjithë situatës së brendshme në Iran pra ndikon në të gjitha kalkulimet strategjike amerikane pra për negociata apo për përshkallëzim dhe nga ana tjetër sa i përket negociatave mes të dyja vendeve, si e sheh gjithë rolin e Pakistanit këtu? Roli i Pakistanit ka qenë shumë i rëndësishëm, i cili nuk ishte në fjalë, nuk ishte në tavolinë, as emri nuk është që ju dëgjonte shumë, domethënë jo vetëm thjesht në këtë luftën 40 ditore, pra që dy muajt e fundit, por edhe në Gaza dhe në ashtu, por është i rëndësishëm edhe më shumë i rëndësishëm besoj që është për Teheranin e cila ishte Umani, ishte Katari, ishin ato vendet e tjera të cilat nuk i sollën asnjë dobi Iranit për këtë punë, kurse Pakistani edhe pse ende nuk kemi domethënë një paqe, nuk kemi një ashtu, por lodhja e Pakistanit, ajo që bëri Pakistani për t'i ulur në tavolinë dhe që po vazhdon ta mbajë këtë qëndrim dhe po lodhet ende në këtë detyrë, kjo tregon që Irani e ka një besueshmëri, sa do të pak ndoshta jo 100%, por sa do të pak e ka një besueshmëri në Islamabad, i cili sipas strategjistëve dhe sipas ish ushtarakëve nëpër botë, domethënë që dhe flasin dhe shkruajnë shkrime të rëndësishme, ata thonë që Irani ka një besueshmëri tek Islamabadi për arsye sepse ajo është një forcë në thojza muslimane, por është edhe një forcë bërthamore, pra nukleare, e cila mund të jetë ajo që Irani kërkon, pra që kërkon garanci që mos ta sulmojë kush më atë, dhe këtë mund ta bëjë vetëm një forcë nukleare, por nuk mund ta bëjë as Egjipti, as Turqia, as dikush tjetër, por një forcë nukleare e cila është e vetmja forcë që me popullsi me shumicën e popullsisë është muslimane, nëse e shohim nga ana teologjike, por edhe nga ana strategjike, marrëdhëniet Islamabad Teheran kanë qenë të rëndësishme, edhe pse nganjëherë ka pas ndoshta edhe mosmarrëveshje, por në përgjithësi kanë qenë të rëndësishme. Kurse në aspektin tjetër, nëse shohim edhe vendet tjera pse nuk arritën vendet e tjera të jenë në vend të Islamabadit, është që forca e tyre, ku sipas Iranit po të thuash të gjitha janë vende pro-amerikane, pra të gjithë vendet e Egjirit Persik, po ashtu edhe Egjipti, po ashtu edhe Turqia, se automatikisht është edhe anëtare e NATO-s. Ndërkaq, Sokol, kur flasim për mundësinë e një marrëveshje sa i përket programit bërthamor iranian, sa reale është teknikisht, por nga ana tjetër edhe politikisht, pra verifikimi i një procesi të tillë në terren? Kjo lë shumë për të dëshiruar dhe sidomos ku bëhet fjalë për Iranin që në fakt ne e quajmë nëpër media e quajmë që kanë filluar me regjimin islamik të Iranit, por pasurimi i nuklear dhe dëshira e Iranit për të bërë një superfuqi bërthamore, në fakt ka qenë që në kohën e Shahut të tyre dhe e cili ka qenë dhe program amerikan në atë kohë ku bëhet fjalë që u sponsorizoshin nga Amerika, i investoshin nga Amerika, për kundra Rusi, në falni. Përkundra Bashkimit Sovjetik të asaj kohe, por me ndryshimin e kohërave normalisht që shumë gjëra kanë ndryshuar dhe është bërë si ai gogoli i keq ashtu, Irani gjoja me nukleare, por duhet të shohim që edhe rivalët e Iranit që janë në rajon pra sidomos Izraeli ka dhe kjo pavarësisht se zyrtarisht ne nuk e kemi se sa ka, si ka, qysh e ka, por ka domethënë armë bërthamore dhe kështu që Irani a mund të heqi dorë nga ajo që ka bërë, domethënë që bëhet fjalë për 650 diku thonë 400 kilogram uranium të pasuruar, pra që është shumë afër për të bërë armë bërthamore. Këtë nuk e dim, normalisht që nuk e dim, vetëm thjesht ato raporte që janë dhënë para dy viteve, të cila Irani ka këtë, ka këtë, ka këtë, por se çfarë ka bërë Irani, sa ka bërë Irani, jo, dhe a mund të heqi Irani dorë, a mund të tërhiqet Irani nga ky program i saj, kjo lë shumë për të dëshiruar dhe sidomos ne kthejmë vetëm një vitin e fundit, pra vetëm me për 12 muaj Irani është sulmuar dy herë nga Izraeli dhe nga Amerika, e cila mund të jetë e vetmja gjë që Iranin mund të krijojë vetbesimin tek vetja që nuk mund ta sulmojë dikush më në të ardhmen, e vetmja gjë është arma e bërthamore, por edhe kjo është vija kuqe për Amerikën, por edhe kjo është edhe vija kuqe për ashtu. Dhe nëse e shohim propozimet që i ka çuar Irani ditën e djeshme Amerikës që ok, hajde të ulemi pra të bisedojmë të hapim ngushticën e Bosfor e Hormuzit dhe të bëjmë diçka kurse programin nuklear e lam gjatë kohës do ta flasim edhe atë, por tani për tani ta bëjmë një paqe. Dhe kështu dhe ke vetë Trumpi direkt pas propozimi që i ka bërë Irani ka thënë që jo, kjo është e papranueshme për ne. Pra, edhe Irani domethënë ka vijë të kuqe pasurimin e uraniumit pra për bomba nukleare, po ashtu edhe Amerika e ka, por kush do të jetë më i forti, pra Irani do të ketë forcën të mbiqëndrojë dhe Amerika do të ketë forcën për sulm, këtë do ta shohim në vijim, por nuk duket domethënë që do të kemi një paqe të qëndrueshme. Ndoshta mund të jetë një pauzë, ndoshta mund të jetë një ngadalësim apo një ftohje e luftës që njëri gjujti, gjujti tjetri, bëni tjetri, por një paqe të qëndrueshme që të kemi për pak në 2-3 dekada që do themi po u arrit një paqe, nuk duket kurrkund në horizont për shkak të të dyja anët, pra qoftë Amerika dhe Irani kanë kërkesa të jashtë masë të lartë të cilat janë të papranueshme për të dy anët, ku këtu nëse fusim edhe faktorin e Izraelit i cili kërkon domethënë vetëm dhe vetëm destabilizim, luftëra dhe gjakra në rajon, kjo automatikisht na tregon që nuk kemi një paqe të qëndrueshme për kohë të gjatë në të gjithë rajonin, vetëm thjesht mes Iranit dhe Izraelit. E qartë. Por sa e qëndrueshme mund të jetë Sokol çdo marrëveshje e mundshme pra në kushtet aktuale tashmë të cilat ndodhen vendet pra edhe besimi i ulët që ka midis aktorëve kryesorë? A, jo, nuk e shoh në asnjë mënyrë që të kemi një paqe të qëndrueshme atje dhe kjo duket e pamundur për shkak se siç e thashë edhe pak më parë, pra kemi tre faktorë, kemi tre aktorë dhe tre faktorë të cilët me të vërtetë nuk kanë besueshmërinë tek njëri tjetri. E para e dyta, Irani thotë që mu më kanë hangër besë dy herë që isha në tavolinën e bisedimeve në diplomaci, pra duke firmosur dhe duke bërë pazarllekun të dy së bashku, pra me dëshirueshmërinë e të dyve, ju më sulmuat mua, kështu që nuk ka besim. Kjo domethënë është e sigurt të të dy anët, por duhet parë pak edhe nga Amerika, e cila Amerika deri më tani të paktën që kur ka krijuar NATO-n dhe deri në ditën e sotme, atë çfarë ka dashur ja ka arritur, domethënë ja ka arritur diku me faturë, me një faturë të madhe, diku me faturë më të vogël, diku me faturë mega mega të madhe, por ka arritur qëllimet e saj në një formë apo në forma të tjera. Pra ja arriti ta shpartallojë totalisht botën ish komunizmi gjatë asaj kohe. Po ashtu edhe revolucione, pranvera, të tjera, të tjera në shumë e shumë vende të botës ja arriti ja ka arritur ta bëjë domethënë të gjitha çfarë ka dashur, dikun ka pagu faturë të lartë, dikun s'ka paguar, por në përgjithësi qëllimi amerikan është për të bërë forcë e vetme hegemone në botë dhe këtë me çdo lloj faturet ajo është në gjendje ta paguajë që ta arrijë atë. Dhe këtu Irani sa do të jetë i fortë, domethënë që të jetë kundra Amerikës i vetëm, sepse dihet domethënë që teknologjia ruse dhe kineze nuk ja dha në atë forcën, pra domethënë sistemi mbrojtjes ajrore në Iran është zero, pra ishte gjithë teknologjia ruse dhe gjithë teknologjia kineze, pra ata që janë kundër Amerikës, kështu që Amerikën po e çon drejt asaj që shkon vetë, por normalisht që dikun pagua, por njëjtën kohë unë besoj që Irani e ka logjikën e saj e cila do ta arrisi një lloj paqe, po jo paqe të qëndrueshme, këtu nuk bëhet fjalë për një paqe të qëndrueshme sepse kemi edhe faktorin e Izraelit, prapë siç e thashë edhe pak më parë, e cila u bë paqja në Gaza, po ende vriten njerëz, u bë armëpushimi dhe u bën. Marrëveshja në Washington, i cili po vazhdon të bisedohet përsëri në për Liban, ende vazhdojnë bombardimet e ditën e sotshme, ku mbrëmë kanë vdekur mbi 6 vetë nga bombardimet izraelite. Po ashtu, nëse shohim edhe sidomos të 2-3 ditët e fundit që Izraeli po përgatitet për zgjedhjet e ardhshme, pra edhe vetë qeverinë e Benjamin Netanyahut në koalicionin e tij, por edhe koalicione opozitar që tashmë janë bashkuar, nuk na tregojnë që do të kemi një pozitivitet, pra një ndryshim të politikave të Tel Avivit, pra kemi të njëjtën gjë, vetëm se mund të ndryshojnë emrat e cila kjo në rajon tregon që nuk bëhet fjalë që të kemi një paqe të qëndrueshme, qoftë në Gaza, Liban, Iran apo edhe në të gjithë rajonin. E qartë. Mirë, Sokol, e mbyllim me atë çka ndodhi në Shtëpinë e Bardhë, pra ku pati të shtëna një atentat ndaj presidentit të SHBA-së Donald Trump. Si e ke parë gjithë këtë? Po kjo ka qenë normalisht që nuk jam ekspert i sigurisë, mm -hmm. por ka qëlluar shumë herë, shumë herë të jenë me presidenta me të të rëndësishëm të botës dhe uh, mund të mund të thuhet në mënyra të ndryshme, çdo kush jep mendimin e vet, por uh, këtë do ta shohim pak edhe për politikë të mbrendshme amerikane për të drejtuar, për të ndryshuar opinionin atje, sepse në atë vend atje nuk është se bëhen për herë të parë mbledhje të tjera dhe të dalë një person ashtu plus kësaj pastaj thuhet pse u kap JD Vance përpara, pra u, e, u largua nga vendi dhe jo presidenti, ku presidenti është ajka e çdo gjëje atje, domethënë këto besoj që janë për të ndryshuar aktualitetin, sepse dhe bodyguardat dhe mbrojtja e Amerikës për liderët e tyre, jo thjesht domethënë shumë afër Washingtonit, por edhe kudo në botë dihet domethënë nga e gjithë llojet e se, burimeve sekrete, po ashtu edhe nga çdo lloj policie dihet se sa forcë dhe sa përgatitje kanë ata ku një gjë e tillë është duket e pamundshme, por kjo besoj që ka qenë ndoshta një boshllëk i cili ai personi që bë, që bëhet fjalë e ka e, e ka shfrytëzuar, se normalisht në fund të fundit qenia njerëzore dikund edhe le boshllëqet e veta, por uh, gjithsesi kjo do të përdoret, besoj unë që do të përdoret nga Trumpi për zgjedhjet e ardhshme në ashtu dhe e, tashmë siç përdor edhe herën e parë, por nga që nuk ka as viktima as plagosje, kjo është një gjë e mirë të paktën, por besoj që edhe vetë administrata e Trumpit këtë do të ketë edhe shumë më kujdes në aspektin e asaj çfarë bën dhe çfarë bën dhe çfarë thotë dhe jo vendndodhja, sepse vendndodhja sigurimi amerikan nuk besoj që le për të dëshiruar, le për të dyshuar në asaj, por mund të jetë edhe politikat e mbrendshme, media amerikane thotë krejt ndryshme, pra në politikat e tyre, në mediat e tyre të mbrendshme, të cilat nuk është se flitet shumë edhe nëpër botë, por me atë sa shohim ne nga këtu, ka qenë një atentat i cili ka qenë i planifikuar, por të mos të dinte këtë CIA, mos të dinte këtë FBI dhe vetë ajo, kjo le shumë pikpyetje në këtë temë, të cilat është shumë e vështirë që të japun një përgjigje të saktë ku normalisht nuk jam edhe eksperti i sigurisë apo se si e kanë filozofinë mm -hmm. bodyguardat dhe mbrojtja truprojat e presidentit më të madh, më të fortit në botë. E qartë. Mirë, Sokol, kemi arritur në fund, falenderoj për çdo informacion. Ishte kënaqësi. E kënaqësi gjithashtu të më faleminderit. Mirë, shikues nderuar, kemi arritur në fund të këtij programi dhe për ditën e sotme. Bashkë do të shihemi sërish nesër me tema të tjera deri atëherë mirupafshim.